Mira, Izraeli të ekstrem të djathtë u mblodhën në Jeruzalem për marshimin vjetor të ditës së flamurit, i cili u zhvillua këtë vit mes tensionesh të rritje. 3200 antarë të personelit të sigurisë ishin në gatishmëri për paradën. Marshi i flamurit, një rit i cili përkujton pushtimin e Jeruzalemit lindor në luftën gjashtëditore të vitit 1967, solli një numër të lartë pjesëmarrësish që shkaktuan përplasje në kufirin Gaza-Izrael. Mira, Izraelit valvitën flamurit me yllin e Davidit në qytetin e vjetër të Jeruzalemit në kohë tensionesh të larta në rajon. Në shënjestë të këtyre përplasjeve u vunë edhe gazetarët, të cilët u përballën me dhunë dhe thirrje raciste. Marshi i diskutueshëm ka shkaktuar përleshje të dhunshme në vitet e fundit, duke përfshirë një konflikt 11 ditor midis Izraelit dhe grupeve palestineze në Gaza në maj të vitit 2021. Për muslimanët, Al-Aqsa përfaqëson vendin e tretë më të shenjtë të Islamit. Hebrejt e quajnë këtë zonë Mali i Tempullit, duke thënë se ishte vendi i dy tempujve hebraik në kohë të lashta. Izraeli pushtoi Jeruzalemin lindor ku ndodhet Al-Aqsa gjatë luftës arabo-izraelite të vitit 1967. Ai aneksoi të gjithë qytetin në vitin 1980, një lëvizje që nuk u njeh kurrë nga komuniteti ndërkombëtar.